Një ngjarje i rëndë në Gram shkoi për të prerë dru gjendet i mbytur në lum. Ditën e djeshme, një 70 vjeçar në Gram, i cili kishte shkuar për të prerë dru, është gjetur i mbytur. Sejdin Hysa nga fshati Kodovjat u gjeti mbytur afër lumit në fshatin Bersnik. Indjeri kishte shkuar për dru, por humbi kontaktet me familjarët që dje pas dite. Familjarët njoftuan policinë dhe nisën kërkimet. Në kërkime u përfshin edhe forcat zjarfikse në Gramsh, të cilat bën të mundur gjetjen sot në mëngjes të trupit pa jetë të moshuarit. Ende nuk dinë rrethanat e ngjarjes, pasi gjatë ditës së djeshme nuk ka pasur shira në Gramsh. Policia po heton nga erdhi uji me rëmbim që i mori jetën 70 vjeçarit.